Ramon më erdhën djem para vitit të ri, po vesin baba ke blene pasterma ke pune sena. Thash jo për babë, thash po unë pa jo, thash ble pastermën. Tha, ani tha tash mësimi orë nata dje, tha s'ke dhe i pastermë. Thash, a qysh thëni ju? Njëri tha babë tha ti 300 euro, tha një që është lirë. Thash, ani thash po shaj. Ai tjetri tha, jo babë tha dhe ti 350, tha për 50, tha mos e le. Ha vetë me vjetër po dhe me bo pazar më madhe. Edhe dole në pazar e mora 250 unë. Tha që të vjesë 100 euro. Ja, më më prej. Edhe, më thom ati, thash që se kom një kasap unë, thash do të mi kallzu ati kur vjen ai, thash tani ti ma vjen. Ani tha s'ka problem. Dashe pas ka mora. Ja mora numrin e telefonit. E kom një nip kasap unë i farë biji, me bje ka e ku biji, thom sa reka ma shkurt shlu. Pe thirrin telefon, lo be. Ha, da ba. Da ba. Thash kur je e lirë, thash e kum bon, thash i gjysë pasterme, thash e morë ma pre. Gjysë pasterme? Thash po bre, thoj. Tha, ke marrë pi kreva, tha, pi bishtit. Thash jo, kreva ajo të gjithë, thash është, thash po, thash e vogël është, ati. O, da e bamë, tha kishe e ke marrë për gjysë, tha me në konë, thash jo, jo, të gjithë, thash po e vogël, ati pasterme e vogël. Tha, kur të ushti, tha unë e vi. A pa vjerezën, ka 11, 12, tha po, tha këshme, tha ti. Edhe erdhe e prejtë me. U gëzu të me një dy, tri tepsia mesh në aty. Shkoj gati për mi gjysa. Edhe, dikuar e po më the dhe barom, thash ha për doj. Tha e kam i darsëm si vjetë, tha martoj një djalë. Tha sa pa lypë, tha më marrë në darsëm. Thash, a për be, thash ti, thash, të kam nep, thash për ty 600 euro, thash. Sa dhe e barom? Thash, 600 euro për doj. E, dhe e barom, tha ti me djoshën, tha për t'ja ka i kenanën. Jo, për doj, thash. Tha po, vjetë, tha e kanë rështan 300 euro. Thash, e sa thash për be? Tha 600, thash, jo për do dhe kështë pasëm 250, thash, e pas ka shku 600, thash, thash, se, thash, 250 të ti. Ja, ja, tha, unë e 300, tha ti japë, tha, po, 600, tha shumë. Edhe hujtisu ma shkurt. E, ja krytë të më dhe dorshmën, Me të njohshëm. Me të njohshëm, tha për t'ja ka i kenane, thash, jo, unë, kishë pa të po, për do, s'ka problem, atë se dhe kishë parë. Ti vjetë, me kere, më thirrën gjykatë. Tani prokurore gjykati aty e një pa shkrujke. Janizën tha, i pa njeri Bajram Goshi e ka morë kerrin ka dorë gjate. I pa njeri. Po, i pa njeri Bajram Goshi ka pengu rrugën, di ku theshin. I pa njeri Bajram Goshi kështu e për shka me morë kerrin me dorë gjate. Dikur e krytën ata, tha procedurën, tha, a tha, ki me folë në sen, thash, po për vallaj, thash, në më lejosh, thash, pa foli. A tha, thash i puna 70 vjetë, thash, ma 70 vjetë, me më thoj pa njeri, a thash, vi mu ju posh. Nuk u zëshin me kjerë, shkor për janë nisën me kjerë. Thash, punë mos me morë kjerë me dorë gjatës, kisha po aksident. Thash, edhe me paguj për rrugën, edhe asfaltin me paguj. Thash, vi që kum ngu, thash, i pa njeri, i pa njeri, thash, që qysh të ty, kum ka po vaki. Tha, po të në me të forë, tha, di jo me dënu, dhe i po të kallzoj, thash, ani bërë që odhë verse. Ma 70 vjet i pa njeri, i pa njeri, thash. S'ka thoj pa njeri, i pa ndehuri. Po i pa njeri, o pa njeri. I pa ndehuri, po...